Në horizonte të investimit 7 miliard dolar, nuk përjashtohet mundësia që të ngrihet edhe rafineria. Një uzim për punimi do të shërbej për të rritur vlerën naftës, jo vetëm asaj që do të dalë në të ardhmen, por edhe asaj që del sot nga patos marinza. Se ti e prodhon vetë naftën, dhe e rafinon vetë naftën tënde, dhe harin të nxjerrësh në tregë pastaj naftën tënde, natyrisht çmimi do të jetë më i mirë se sa nafta që merret dhe sillet me transport nga jashtë vendit në Shqipëri. Shteti shqiptar ka patur gjithnjë nevojë për rafinerinë e tij. E kemi patur, e keq trajtuam, e shitëm si e shitëm, pastaj u keq administruar gjatë kohës që i takonte privatit. Me sot është jo ekzistente për fat keq, është e mbyllur, e bllokuar. Kështu që edhe me këto para të fondit, përse jo mund të mendohet të bëhet një investim që jo edhe mund të rikaloj shtetit dhe një ditë të bukur të kemi dhe ne rafinerin ton që mund të prodhoj atë që quhet nafta D2, pra një naftë që të trektohet në pikat tona me pakic dhe të blihet nga kundrejt një çmimi urojmë gjithnjë edhe më të ulët. Por ajo ditë do jetë pak e largët, sepse s'mund të bëhet brenda 2-3 vite, duhet të kalojnë disa kohë. Sori rafineris, shkoj aty ku shkoj, dhe fërkte janë për të fajsuar të gjithë krahët politikës, sepse është një histori korupcioni, që i përmbledh të dy krahët politikës, edhe të djathën, edhe të majtën, të djathët e nisën me privatizimin e rafineris të një bank hajdutësh, dhe të majtët e përfunduan duke i vëndrymin nga një bank hajdutësh, dhe duke shi të bëska. Për të kaluar tek prospekti i së ardhmes, problemi kryesor që është me rafinerin janë kostot. Një rafineri e re kushton.